Komisariati i policisë Fushë-Krujë është kthyer sërish në shënjestër të shpërthimeve, ku një tjetër sasi lëndë eksplozivi është hedhur në ambientet e pasme të tij. Ngjarja ka ndodhur mbrëmjen e dieshme dhe mësohet se nga shpërthimi janë dëmtuar disa automjete të bllokuara që ndodheshin në pjesën e pasme të ambienteve të komisariatit, ndërsa dëme materiale ka patur edhe në banesat e pallateve të zonës, ku pjesa më e madhe e xhamave të dritareve të tyre janë kthyer. Fatmirësisht, nuk raportohet për dëme në njerëz, qoftë nga ana e punojësve të policisë, por edhe nga ana e banorëve. Agjentët e policisë kanë nisur hetimet lidhur me ngjarjen, e cila nuk është as pak normale për rëndësinë që ka ky institucion, ndërsa bëhet me dije se janë shoqëruar disa persona për verifikim. Policia ka sekuestruar njëkohësisht edhe pamjet e mundësuara nga kamerat e sigurisë të objekteve rreth saj, për të bërë të mundur evidentimin e autorëve. Kjo është goditja e tretë me lëndë shpërthyese që kryhet ndaj këtij komisariati gjatë vitit 2014, dhe deri më tani policia nuk ka asnjë të arrestuar lidhur me to, ndërkohë që nuk kanë munguar as rastet e vendosjes së tritolit edhe ndaj automjeteve në pronësitë efektive të pokëtij institucioni.